Gjykata Administrative e Shkallës Parë paska shqyrtuar dhe madje paska marrë vendim për masa disiplinore ndaj deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët si sot rreth 4 muaj më parë hodhën flakadanë dhe bllokuan punën e Kuvendit me dhunë. Së pari, përgëzime gjyqtarit apo gjyqtares që e paska kryer kaq shpejt këtë proces. Uroj të jepen të tilla vendime kaq shpejt edhe për ankesat e hallet e qytetarëve të thjeshtë, për hallet e vërteta, jo si këto. Sepse të mbarosh një shkallë gjyqësori në Shqipëri për kaq pak ditë, qenka një rekord. Por thelbi i çështjes është një lajthitje në objekt për këdo që mund ta ketë thënë këtë vendim. Ndoshta, gjyqtari apo gjyqtarja nuk e di se Gjykata e Lartë e Republikës sonë e ka konsoliduar praktikën në një rast të mëparshëm duke sanksionuar moskalimin e gardhit të gjyqësorit tek fusha e legjislativit për këto lloj masash disiplinore. Dihet botërisht se gjykatat nuk kanë jurisdiksion të gjykojnë këto lloj masash disiplinore, sepse këto janë akte të parlamentit dhe nuk mund t'i nënshtrohen vlerësimit nga pushteti gjyqësor. Përveç se në rastin kur vetë ligji i posaçëm për statusin e deputetit apo rregullorja e Kuvendit do ta parashikonte shprehimisht këtë mundësi. As ligji dhe as rregullorja nuk e përcakton këtë mundësi. Në këto raste vepron parimi i autodikjes, pra që janë organet e vetë parlamentit ato që gjykojnë veten dhe askush tjetër. Përjashtimet duhet të parashikohen shprehimisht në Kushtetutë apo në një ligj të posaçëm, ndryshe nuk i hyn dot brenda gardhit. Në Parlamentin italian, për shembull, procedimi disiplinor ndaj senatorëve dhe deputetëve normohet nga rregulloret e brendshme të secilës dhomë, me qëllim zhvillimin korrekt të punimeve të parlamentit dhe mbrojtjen e dinjitetit të institucionit. Organi kompetent për gjykim është brenda dhomës përkatëse dhe aty mbyllet e gjithë procedura. Nuk ka gjykatë ku mund të apelohet. Edhe në çdo parlament tjetër është e njëjta praktikë. Edhe Franca gjithashtu. Gjykatat qoftë në Francë apo në Itali, gjykatat e larta administrative kanë përcaktuar se gjykatat nuk mundet të shqyrtojnë këto lloj çështjes, sepse ato janë kompetencë ekskluzive e asamblesë apo e senatit apo dhomës deputetëve. Tani kush do reagojë? KLGJ-ja, ILD-ja apo shoqatat për këtë lajthitje në objekt? Ju përshëndes nga Kamza.